بسم الله الرحمن الرحيم. Të njëhemi me surën e 7 të Kuranit Famëlart. Sureja e 7 e Kuranit Famëlart është sureja Araf, e cila është sure Mekase, që përmban 206 ajete, 3825 fjalë dhe 13877 shkronja. Emërtimi i kësaj sureje: Vendi ndërmjet xhenetit dhe xhehenimit. Arsyeja e emërtimit: Ajeti 45 i kësaj sureje, ku bëhet fjalë për ashabët e Arafit, aty ku jetojnë ata njerëz që veprat e këqija dhe veprat e mira të tyre janë të barabarta. Emrat e tjerë të surës Araf është Elif Lam Mim Sad. Përmbajtja e surës. Pika e parë. Shkurtimisht dhe fuqishëm, vihet theksi te krijimi nga zero i gjithësisë dhe jeta e përtejme. Pika e dytë, përshkrimi i tregimit të Hazreti Ademit a.s. për ringritjen e personalitetit të njeriut. Pika e tretë, arshi. Pika e katërt, peshorja. Pika e pestë, bota para ekzistuese. Pika e gjasht, Araf dhe vendi ku banorët e Arafit bisedojnë me banorët e xhenetit. Pika e shtatë, numërimi i marrëveshjeve të Zotit me bita Ademit. Pika e 8, e kaluara e shumë popujve dhe profetëve të mëparshëm, si Hazreti Nuh a.s., Hazreti Lut a.s., Hazreti Musa a.s., Hazreti Hud a.s., Hazreti Salih a.s., Hazreti Shuaib a.s., Beni Israel, përballë Musa me Faraonin, për të treguar si humbën popujt që braktisën rrugën e drejtësisë dhe për të ruajtur nga mëkatet, si dhe për të treguar fitoren e besimtarëve të vërtetë. Pika e 9, thirrja ndaj Beni Ademit 5 herë në këtë sure me ton paralajmërues, dhe pika e fundit, pika e 10, tregimi i adhurimit të viçit të popullit të Musajit, që gjendet nga ajeti 148 e deri në vazhdim. Renditja e surës Araf të Kuranit Famëlart. Sipas renditjes së tubimit, është sureja e 7 e Kuranit Famëlart, por sipas renditjes së zbritjes, është sureja e 38. Ka zbritur para surës Sad dhe para surës Jin. Histori që përmban në surën Araf. Historia Hazreti Ademit a.s. që fillon nga ajeti 11 deri në ajeti 24. Historia Hazreti Nuh a.s. që fillon nga ajeti 59 e deri në ajeti 64. Historia Hazreti Lut a.s. dhe popullit të tij në ajetin 80 të kësaj sureje. Historia Hazreti Hud a.s. nga ajeti 65 deri në ajetin 72 të kësaj sureje. Historia Hazreti Salih a.s. nga ajeti 73 deri në ajetin 84. Historia Hazreti Shuaib a.s. nga ajeti 85 deri në ajetin 93. Historitë e shkelsit e urdhrit të ditës së shtunë, nga ajetet 163 deri në ajetin 164. Kemi historinë e popullit të Themudit në ajetin 73 të kësaj sureje. Historia e popullit të Adit në ajetin 65. Populli i Faraonit në ajetin 109. Historia Hazreti Musait a.s. nga ajetet 103 deri në ajetin 168. Fillimi dhe fundi i kësaj sureje. Ajeti i parë i surës Araf është Elif Lam Mim Sad. Ky është libri që të është zbritur ty, që me të tu tërheqësh vërejtjen dhe t'i këshillosh besimtarët, pra të mos ketë shtrëngim në gjoksin tënd. Dhe ajeti i fundit i surës Araf është: Nuk ka dyshim se ata që janë pranë Zotit tënd, pra melekët, nuk tërhiqen nga adhurimi i tij, nga mendja madhësia. Ata e madhërojnë dhe vetëm atij i bëjnë sejdë. Mirësia e surës Araf. Imam Sadiq a.s. ka thënë: Kush e lexon ose dhe e këndon çdo muaj surën Araf në ditën e ringjalljes, do të jetë nga ata njerëz të cilët nuk kanë as frikë dhe as hidërim, dhe çdo kush e lexon ose dhe e këndon çdo ditë të xhuma këtë sure në ditën e gjykimit, në ditën e kiametit, do të jetë nga ata njerëz të cilët hyjnë në xhenet pa u marrë në pyetje. Të ndërruar dëgjues, kjo ishte dhe surja e 7 e Kuranit Famëlart.